Zëvendës presidenti amerikane Kamala Harris deklaroi në 60 Minutes në CBS News se posedon një armë të tipit Glock. Po, kam një Glock prej kohësh, vinë nga sfondi forcave të sigurisë, tha Harris. Ndërkash, kur u pyet nëse ka shtëndo një herë me të, ajo pa hezituar tha po, në poligonin e qitjes, natyrisht që kam shtën. Harris ka folur vazhdimisht për nevojën e adresimit të dhunës nga armët dhe ka mbajtur konferencë të përbashkët me presidentin Joe Biden në shtëpinë e Bardhë për të njoftuar përpjekjet për reduktimin e vdekjeve nga armët dhe për të rritur masat në shitjen e caktuar të armëve. Harris i ka bërë thirrje Kongresit që të rivendosë ndalimin e armëve sulmuese ushtarake.